përgatitje janë të shku mjaft mirë, jemi duke u punuar edhe nga 2 herë në ditë. Besoj se me përgatitje fizike jemi mjaft mirë, jemi duke punuar edhe në aftësitë teknike. Besoj se jemi të komponu ekipin mjaft mirë. Besoj se kemi me arrit suksese shumë të mira atje edhe me përfaqësuar djensisht futbollin kosovar. Ti një bukur mirë ata që po thrat me lumë me Dortmundin. Son përpara ata, çfarë cilësi kanë? Nuk kanë shumë cilësi para nesh, besoj se me angazhim do t'i arrijmë që të korrim sa më shumë fitore në atë turne. Suksese. Faleminderit.